Policia e Tetovës ka arrestuar 10 persona nga Tetova dhe Gostivari. Këta persona dyshohen për pedofili. Sipas informacioneve jo zyrtare, një 15 vjeçare ka rënë pre disa personave të cilët më pas e kanë shitur te biznesmen dhe, dhe persona të tjerë. Në mesin e të ndaluarve, sipas burimeve jo zyrtare, ka edhe biznesmen të njohur nga qyteti i Tetovës dhe Gostivarit, por edhe rrethina. Në policinë e Tetovës gjatë ditës së sotme jamar në pyetje të zhbër identifikimi i personave që kanë kishpërdorur të detyruan, ndërsa bashkë me prokurorin për ndjekjen e krimit të organizuar, do të merren masat për paraburgim dhe zbardhjen e plotë të rastit. Sipas disa raportimeve, në mesin e të ndaluarve është edhe një person 65 vjeçar nga rrethina e Totovës. Nga informata të jo zyrtare deri më tani fjala është për një rjet i cili përveç që ka keq përdorur të miturit, edhe i ka shitur tek biznesmen të ndryshëm. Deri më tani ky është aksioni i menuar më të madh të ndaluarve për pedofili në rajonin e Maqedonisë Perëndimore. Ky aksioni i policisë së Tetovës është realizuar në koordinim me një sitim për krim të organizuar. Aksionin e ka konfirmuar edhe nga Ministria e Punëve të Brendshme, por detajet janë paralajmëruar për nesër.